të papranueshme. Kjo gjuhë që guxojnë të përdorin në lloj të gjuhës huaj ndaj nesh, por ata nuk kanë asnjë faj. Sepse jemi ne këtu të parët, është e djatha e rublave. Ajo palë opozit e zhytur në thesin e rublave. Një pjesë e cilit ka dalë në dritë, po ka një pjesë tjetër që është ende e pa nxjerrë në dritë. Se nuk është rastësi. Edhe për atë stampën që mori një kompjuter në ballë si një popull egërsirash që edhe në një luftë shërimtare nxirrnin organet e njerëzve si kanibale dhe i trafikonin. Unë jam i bindur që ka gisht në një mënyrë ose një tjetër. Pikërisht kjo që sot prej kaq vitesh, për ditë për ditë, për natë për natë, ule ngre Shqipërinë si qerdhen e krimit. Vetëm e vetëm për luftë politike e për luftë për pushtet. Se nuk ka se si shpjegohet. Nuk ka se si shpjegohet. Harmonia e plot mes partisë ati që sot e ka goditur botën me inflacion e luftës Putinit, edhe partisë ndjen pushtet të atyre që sot bërtasin Shqipëria në rrezik. Nuk ka asnjë mundësi. Aty ishim gjithë. Aty ishim. Pse ne e kundërshtuam edhe nuk e votuam atë rezolutë? Pse ata e votuam? Sepse janë ata që hedhin gurin dhe fshehin dorën dhe vën kujen, kapni ajdutin, kapni ajdutin.